Sali Berisha ka ironizuar mungesën e ftesës për kremtimet e mbajtura për një shekull marrëdhënie diplomatike me ShBA-t, duke e krahasuar festën me vizitën në Washington të ish-ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri. Të shkoja në kremtim tek ata ishte një lloj si çosh Sajmir Tahiri në shtëpinë e bardhë. Siç e quhet. Berisha u shpreh se gjatë vizitave të fundit në Shqipëri të dy figurave të njohura të politikës amerikane, ata nuk takuan asnjë zyrtar të lartë. Para një muaj erdhi këtu zëvendës presidenti, ish zëvendës presidenti i Shteteve të Bashkuara. Nuk takoi as dhe një zyrtar të vetëm. U takua me mujahedin iranian dhe jashtë të gjitha protokollave u kthye direkt në vendin e tij. Nuk donte të mirë të pleshta. Ajo që ndodhi me Mike Pompeo, erdhi dhe ai dhe e dërguan gjoja në konferencën e 100 vjetorit. E organizonte një eksponent kryesor i bandës Elbasanit që quhet Taulan Balla. Dhe ai pastaj kur e mori vesh, u largua dhe njoftimin e tij për shtyp nuk citoj asnjë shqiptar. Isha takova mek dhe u ktheva. Kryetari i PD-s ka akuzuar qeverinë dhe kryeministrin Rama se ka për qëllim shpopullimin e vendit. Po të marrin statistikat e vendeve që kanë kaluar luftra civile. Kanë humbur 5, kanë humbur 10, kanë humbur 13% popullatës, po kur 26% popullatës. Berisha nuk i kurseu akuzat as ndaj zëvendës kryeministres Belinda Balluku, duke thënë se ajo e ka mobiluar zyren e saj me 200.000 euro.